ka ma keq se me limitu vetën veç me ngjyrat errta? Kombinimi i ngjyrave është një art në vete. E na shpesh herë edhe e shprehim vetin përmes ngjyrave që i veshim. E ky vit është krejt për kombinime të guximshme. Nëse nuk je tu e ditë ka me ja nis, që une t'i tregoj disa sugjerime. E kaltërt e qeltë edhe e verdhë e lehtë. Një kombinim shumë interesant edhe pa dyshim classy. Cherry red edhe lejla. Është pak ma ndryshe se çka jena mësu me pa, po it looks very rich. Olive green edhe pink. Mundet me tingllu pak çuditshëm, mirë po e ka një elegancë natyrale me një twist të ngrohtë. E vjollcë, elektrike edhe silver, futuristic edhe pa dyshim fashion forward. Edhe e fundit është chocolate brown edhe baby blue, kombinimi ma i paprishëm që i ka çmend krejt runways. Në 2025-ën krejt që rrjeti po lyp është kreativitet edhe originalitet. E unë sinqerisht besoj që kur veshësh mirë, pa tjetër që edhe ndihesh mirë. E pse jo me eksperimentu pak me kombot ngjyrave, se jemi bo bajat me këto nude colors gjithë dimrin. E ti, tregom komente, cila ngjyrë po tërhek për këtë vit, se bash po du mi pa kombinimet e juja. E për ma shumë video si kjo, subscribe në Urban FM 103.5 në YouTube.